Për të arsye, këto muaj kam patur nderin dhe privilegjin të punoj me ekspertët më të mirë për një plan shëndetësie që do të ndryshoj Shqiprinë. Dhe për planin ton shëndetësisë, ne ju qëndrojmë të njëjtave parime si me planin e ekonomisë. Një plan serios dhe të zbatueshëm, sepse vërtet gjithë na ka ardhur në maj të hundës me premtimet boshe. Me këtë plan, ne do të shërojmë Shqiprinë. Do të krijojmë kushtet që jo vetëm të ringrihemi nga shtrati i lëngimit, po të ndërtojmë një sistem model për gjithë rajonin. Sot, ne angazhohemi dhe u garantojmë të gjithë shqiptarëve se do të bëjmë një ndryshim në shëndetësi që do të sjellë një jetë më të shëndetshme dhe më cilësore për gjithë, pa përjashtim. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e prindërve tuaj. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e fëmijëve tuaj.